Nuk është e lehtë, pasi jo të gjithë të japin mundësinë të jesh e lirë në krijimtari dhe ta shikojnë dhe veten në një sy ndryshe, pasi ndoshta e shikojnë gjithmonë me të njëjtin prizëm, me të njëjtin vizion, stilin. Dhe aty është pjesa e hapjes mendjes 360 gradë. Pra, ta shikosh veten në kontekstin e një profesioniste, i cili të merr në dorë për të kryruar imazhin. Në shumicën e rasteve, paktën për sa i përket Milanos, nuk jam ndeshur me filla vështërsi, pasi nga përmëti në ke kryuar një emër dhe mardënja me klientët, me stafin, është shumë e lehtë. Gjithashtu dhe në Shqipëri, por është gjithmonë tek pjesa se sa një person do ta shikoj veten, ta lëshoj veten në duart e një profesioniste.